Pas Sali Berishës do të ketë goditje nga Partia Socialiste, Olta Gjaçka jep mesazhin e fortë. Ministrja Olta Gjaçka tha se reforma në drejtësi nuk është ajo që penalizon një krah dhe fuqizon një tjetër, por është ajo që sjell drejtësinë e munguar për të cilën ka nevojë çdo qytetar. E pyetur nëse vendimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ishkrye ministrin Berisha si fillim i lëvizjes për drejtësinë e re mund të pasohet me veprime të ngjashme për eksponent brenda Partisë Socialiste, zonja Gjaçka u shpreh se këtu nuk diskutohet fatet e partive apo individve, por ato të vendit. Kur flasim për reformën në drejtësi, reforma në drejtësi nuk është ajo që penalizon njërin krah dhe fuqizon një tjetër. Flasim për një reformë që sjell drejtësinë e munguar në vend për të cilën ka nevojë çdo qytetar. Në këtë kuptim, nuk duhet parë si favorizim apo penalizim për njërin apo tjetrën palë.